Ajo që ndodhi me mungesën e kurtit edhe me rifaktorizimin e Vučić është një vazhdimësi sjellje që ka në mes zotin Rama gjithashtu. Çfarë kemi qenë dëshmitar, çfarë kemi parë ne gjatë gjithë kësaj kohe, se kemi qenë gjithë dëshmitar të asaj që ka ndodhur. Zoti Rama që nga momenti që erdhi në qeveri dhe bëri vizitën e parë të tij në Serbi ku nuk nguroi dhe u shpallë dhe si historike për shkak se në Serbia i tha që Serbia duhet ta njohë Kosovën. Dhe a tha Serbia sa ishte historike, jo tha po, ishte historike. Pra tek termi historike, do na kthenë historisht në debat, ëh. Është historike. Po ta ja për ata dashnë. Se një shqiptar në Beograd tha. Po dëgjoj ty un tani mbaroje. Po tani vjen keq sepse çdo gjë e ktheni me Edi Ramën. Dhe e rëndësishme është Shqipëria, e rëndësishme është Kosova. Po i tha gjithë mirë, më vjen keq, por më vjen keq, por ne jemi të një anë, kështu që më fal, dhe do të t'jap këto sekonda që i mora. Por flasim për zotin Kurti, i cili s'erdhi, unë nuk mund ta komentoj për arsye se ai ka dhënë arsye sepse ka qenë i pamundur për ta ardhur. Gjithashtu ai ka folur, po urdhra. Ai kisha unë radhën për të folur. Po pra, po jo, po mos e minimizoj për atë që sepse është historike, që një kryeminist shqiptar. A ka mundësi ta mbaroj fjalën, të lutem, pastaj nëse nuk e dakord, na kundërshto. Kërkoj ndjes. Ta mbaroj fjalën. Pra, që nga ky moment historik kur i tham Serbisë në shpinën e vet, që ti duhet ta njohësh pavarësinë e Kosovës. Çfarë kemi parë nga Zoti Rama? Kemi parë një tërheqje, zbehje, zbehje, zbehje. Derisa kemi kërkuar mirëkuptim për Serbin, që Serbia nuk duhet i kërkoj, nuk duhet i vendos sankcione Rusisë, sepse ka një aleancë historike, dhe për çfarë ka aleancën historike dhe për çfarë ndihmon Rusia Serbin? Për Kosovën apo jo? Në kurisë të kujt? Në kurisë të Kosovës. Pra, nga pavarësia që ja kërkuam në shtëpi, tani kërkojmë një kuptim për Serbinë dhe për aleancën e saj historike me Rusinë. Kjo është sjellja e Zotit Rama. Çfarë ka bërë tjetër Zoti Rama? Me të gjithë kryeministrat dhe presidentët e Kosovës ka patur konflikt. Deri në padi apo në një tjetër? Deri në padi. Ka shkuar deri në dërgimin në gjykatë të një kryeministri, që është e padëgjuar dhe në fund të fundit çfarë ka prodhuar kjo? I gjithë ky konflikt ka prodhuar atë që është ulur ndikimi i Shqipërisë në Kosovë, tek qeveritë e Kosovës, tek faktori shqiptar në rajon. A është kjo një e mirë për Shqipërinë dhe për Kosovën dhe për faktorin shqiptar në rajon? Jo, sepse e defaktorizon faktorin shqiptar, e fragmentarizon faktorin shqiptar. Tjetër çfarë ka bërë? Ndërtoi një aleancë me presidentin Vučić, të cilën erdhi duke e forcuar në mënyrë shproporcionale dhe pa përmbajtje, që do të ishte në interesin ton kombëtar. Ne nuk jemi serbofob, pra nuk kemi krijuar një frikë irracionale kundrejt Serbisë, apo një urrejtje irracionale kundrejt Serbisë, jo. Ajo çfarë kemi bërë ne, është që ne shikojmë që Serbia nuk ka hequr dorë nga tezat e veta të vjetra. Dhe ka dje në shtëpinë tënde. Nuk ka dje, nuk e njoh kurrë. Jo vetëm i trajton ato për retorik politike së brendshmi, por ka marrë hapa konkrete për ta kërcënuar këtë rajon. Dhe kë kërcënon sot Serbia? Kërcënon Kosovën për t'i marrë asaj territor, kërcënon Malin e Zi, një vend antar të NATO-s, kërcënon Bosnjë-Hercegovinën. Dhe këto i ka bërë me vepra, jo thjesht me retorik boshe politike. Të gjitha këto, ne i kemi parë të gjithë përveç kryeministrit Rama, i cili ka mbetur i pashqetësuar nga këto veprime të Serbisë. Dhe edhe pse ai është një vend aliat i NATO-s, pra Shqipëria. Tani, në qoftë se ne kemi sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, general të NATO-s, që paralajmëron, kini kujdes se në Ballkan po vjen një konflikt i armatosur. Po ne çfarë bëjmë këtu? Nuk e shohim ne se nga vjen ky rreziku për konfliktin armatosur? Dhe çfarë bën Zoti Rama me dy takimet që bëri këtu? I ofroi edhe një herë mundësinë Serbisë që të bëjë çfarë? Të relativizojë Banjskën dhe të relativizojë atë çfarë ka bërë Vučić me zgjedhjet e veta brenda në Serbi. Sepse Vučić sot është nën projektorët e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian për këto dy ngjarje. Pra, sepse ka bërë, ka mbuluar dhe ka përkrahur një tentativë për sulm të armatosur në Kosovë dhe ka minuar demokracinë së brendshme. Në Beograd dhe në Serbi po kërkohet përsëritja e zgjedhjeve nga Bashkimi Evropian. Po kërkohet misioni ndërkombëtar
po përfituar dërmën fund se çka bën Vučić me zgjedhjet. E qartë. Dhe çfarë bëjmë ne? Neve konsolidojmë formën autoritare të regjimit, sepse edhe një fjali të fundit. Po, të lutem se çfarë bëjmë tjetër neve, si është ndikimi, çfarë rreziku na vjen ne nga Rusia në rajon. Pra përveç përkratjes, edhe forma e qeverisjes. Çfarë qeverisje? Qeverisje autoritare. Putinizmi. Ne që duam të shkojmë drejt Bashkimit Evropian, duam të shkojmë përmes sistemeve demokratike, jo përmes sistemeve autoritare. Tani, kush janë dy liderat rajonal që qartësisht kanë vendosur regjime autoritare në vendet e veta, është Vučić në Serbi dhe është Edi Rama në Shqipëri.